Mirëmëngjes, jam këtu sepse jam Mirëmëngjes. Jam këtu në një komunikim të drejtpërdrejtë sepse jam absolutisht i surprizuar, le ta themi me një fjalë të butë, nga një reagim i pabesueshëm i Shoqatës së Gjyqtarëve lidhur me shqetësimin e ngritur nga unë publikisht për një përpjekje që në këndvështrimin tim është e pajustifikueshme, është e papranueshme dhe është e pagëlltitshme për t'ju imponuar parlamentit dhe qeverisë përmes pushtetit gjyqësor dhe për t'i rritur pagat vetes gjyqtarët me gjyq. Dhe këtë shqetësim publik unë e kam shprehur si palë në emër të një pale. Një pale me të drejtën për të mbrojtur interesin e vet, në këtë rast publik, në gjykatë. Pra, në emër të pushtetit ekzekutiv, po edhe si kryetar i shumicës parlamentare. Është hera e dytë që ndodh që ka një habi të shoqëruar me një përpjekje për të më mbyllur gojën, kur në fakt unë flas në emër të çka përfaqësoj me votën e shqiptarëve në mbrojtje të një interesi për të cilin jemi në gjyq. Pra, jemi palë. Dhe befas shoqata e gjyqtarëve shfaqet publikisht si një parti politike me një gjuhë të papranueshme dhe të pajustifikueshme për ata të cilët përfaqësojnë pushtetin gjyqësor, pra përfaqësojnë një pushtet i cili arbitron dhe jo një arbitër i cili thotë bilbili është i imi, topi është i imi, penalltinë do ta gjuaj vetë dhe porta duhet të rri pa portier. Dëgjoni se çfarë gjuhe. Shoqata ka ndjekur me keqardhje dhe shqetësim fushatën e spekulimeve publike të ndërmarrë nga kreu i Këshillit të Ministrave dhe gjithashtu dhe zhvillimin mediatik të saj që kulmoi mbrëmjen e kaluar, pra flasim për parmbrëmë, ku mbasi mora informacion, kuptova që ka pasur disa emisione të mbrëmjes që janë marrë me këtë çështje. Dhe këto emisione të mbrëmjes, të organizuara në mënyrë krejt të pavarur prej meje dhe në mënyrë krejt të natyrshme siç organizohen çdo mbrëmje, dhe shumë prej të cilave janë të pamirëseardhura në aspektin e përmbajtësor nga shumica qeverisëse, po kjo s'ka asnjë lloj problemi. Ë? Futen në gjuhën tipike të një politike të vjetër të dasisë dhe të urrejtjes, duke i përshkruar gjykatësit e Republikës së Shqipërisë, në fakt aty janë një dorë njerëzish që i shkruajnë dhe i bëjnë këto se s'janë absolutisht të gjithë gjyqtarët, kështu që por ata që marrin përsipër të flasin në emër të gjyqtarëve, ë si fushatë e imja e kreut të Këshillit të Ministrave. Tani ë. Besoj që të gjithë e dinë se çfarë është një fushatë dhe çfarë është një fushatë kur e udhëheq unë së bashku me gjithë shokët dhe shoqet e armëve të Partisë Socialiste. Një uragan që merr përpara kë t'i dali përpara kur është fjala për një betejë politike. Po kjo nuk është një betejë politike, ne nuk jemi në asnjë fushatë dhe nuk kemi asnjë qëllim të bëjmë fushatë kundër gjykatësve. Dhe të vendot të vetëvendosurit në pozicion e viktimës, ndërkohë që ajo që kjo shoqatë po kërkon është absolutisht unikale në historinë e Europës, nuk e bën më të lehtë pozicionin e gjykatësve. E gjithë kjo tymnajë populiste, po kush jeni ju që i jepni vetes të drejtën të bëni përcaktime të tilla? Tymnajë populiste. Jeni parti politike? Regjistrohuni si parti politike, dilni në garë edhe mbroni platformën tuaj dhe pastaj bëni dhe ju, siç bëjnë plot, luftën me etiketime, me sharje, me fyerje, me vendosje të kundërshtarit në pozita që nuk janë absolutisht të lidhura me argumentin, por me etiketimin. Tymnajë populiste e krijuar dhe e shpërndarë me qëllim linçimin e gjyqtarëve. Dini çfarë është linçimi? Linçimi mund t'ja u them unë sepse unë e kam provuar linçimin. Linçimi është diçka krejt tjetër. Nuk ka lidhje fare me një qëndrim publik ku as nuk është përmendur njeri me emër, as nuk është fyer dhe etiketuar njeri, por është ngritur një problem i madh dhe serioz. Ju, zotëri, kërkoni 37 milion euro plus nga buxheti i shtetit për t'i rritur vetes tuaj pagat. Kjo është e vërteta që nuk e luan topi. Dhe që ta dinë shqiptarët se çfarë kërkoni ju dhe për çfarë jemi ne në gjyq me ju në gjykatën kushtetuese, shqiptarët duhet dinë që ju kërkoni që për gjyqtarin e shkallës parë paga të shkojë nga 3360 euro në 5300 euro. Ju kërkoni që për gjyqtarin e apelit paga të shkojë nga 3480 euro, që është sot aktualisht 3480 euro, në 5500 euro. Ju kërkoni që paga në gjykatën e lartë shkojë 5800 euro. Dhe ju kërkoni që pagat e prokurorëve të SPAK-ut, të cilët edhe herë tjetër për SPAK-un e veçoj sepse nuk i është bashkuar dhe respekte, nuk i është bashkuar kësaj përpjekje absurde. Nuk ka firmosur për të qenë palë në gjykatë kushtetuese për ta çuar pagën e vet 9800 euro. 9800 euro. Ndërkohë që sot aktualisht pagat e gjyqtarëve të dhe prokurorëve të SPAK-ut janë rreth 6500 euro. Pra 3000 euro doni ju t'i rrisni pagat vetes në muaj me një vendim gjykate. Ku jeni ju këtu? Ku jeni ju këtu? Ça kërkoni ju? Dhe në ndërkohë, ajo që e bën edhe më serioze këtë situatë është se pagat tuaja janë paga më të larta, goxha më të larta se në rajon, se në Maqedoninë e Veriut, se në Malin e Zi, dhe janë paga të barabarta me gjykatësit në një vend të Bashkimit Evropian, siç është Greqia. Sot që flasim aktualisht, ju i keni pagat sa në Greqi dhe ju doni t'i rrisni me nga 2000-3000 euro në muaj, në emër të çfarë? Ju thoni në emër të ligjit dhe kushtetutës? Kjo është e pavërtet. Nuk ka ligj dhe nuk ka kushtetutë që ju jep juve këtë të drejtë dhe nuk është e shkruar asgjëkundi. Dhe kur ju thoni ne nuk mund të heshtim përballë përbaltjes kryeministrore, për çfarë përbaltje e keni ju fjalën? Për cilën përbaltje? Për cilën përbaltje kryeministrore, publike dhe mediatike tërësisht histerike, si guxoni ju të vendosni etiketime të tilla duke qenë arbitra, duke qenë përfaqësues të një pushteti i cili duhet të heshtë në publik dhe duhet të japë vendime në sallën e gjyqit midis palësh dhe palë në gjyq jemi të gjithë përveç jush. Ju jeni ata që gjykoni për të gjithë dhe duhet garantoni barazi përpara ligjit të të gjithëve. Dhe ndërkohë juve me këtë tentativë në Gjykatën Kushtetuese doni të jeni ligji. Kjo është e vërteta. Dhe nuk synon, siç thoni ju, qëndrimi im të ndezë kundërshtitë në opinionin publik për një vendimmarrje dhe proces kushtetues që duhet zhvillohet në sallën e gjyqit, për të cilin dikush prej jush në emër të shoqatës, atje në gjykatë, siç e përmenda në prononcimin tim, tha edhe ne të zgjuar jemi, tha, thamë ta kalojmë këtë kur tjerët s'e kishin mendjen dhe e kishin mendjen tek fushata, tek zgjedhjet, ashtu a. Po çfarë do me thënë kjo? Dhe si arrini ju deri në pikën që të sulmoni publikisht, të sulmoni publikisht qeverinë, të sulmoni publikisht kreun e Këshillit të Ministrave, të sulmoni publikisht mediat dhe t'i akuzoni të gjithë për histeri, kush jeni ju? Për çfarë histeri e keni fjalën? Më shikoni mua të agjituar, jam shumë i agjituar se 37 milion euro që kërkoni ju plus nga buxheti i shtetit janë para që duhet hiqen nga diku tjetër. Dhe juve merrni përsipër atje në sallën e gjyqit të bëni të jepni gjykime politike. Ju merrni përsipër atje në sallën e gjyqit të jepni gjykime për qeverinë, a thua se qeveria është një palë tjetër, jo në aspektin kushtetues, por në aspektin politik. Ju merrni përsipër të flisni për abuzime etj etj, ndërkohë që duhet garantoni në sallat e gjyqit paanësi, pavarësi dhe paanësi. Po kjo është një temë tjetër. Kjo është një temë tjetër, ndërkohë që tema për të cilën jam këtu unë është kjo që juve kërkoni të rrisni pagat vetes me gjyq. Dhe vazhdoni thoni e gjithë kjo fushatë qeveritare dhe të shumëzuar mediatikisht e nxitur dita ditës për të krijuar furi populiste. Cilën furi populiste? Dhe cilën e nxitur dita ditës? Ku e keni dëgjuar ju dita ditës këtë gjë? Apo është miza nën kësul që nuk po funksionon plani i kalimit pa mendje të 37 milion euro e plus, të rritjes pagave mujore me 2000 e me 3000 euro në muaj, dhe të kthimit Shqipërisë në të vetmin vend në planet, ku pastaj në pafundësi pagat e gjykatësve dhe prokurorëve janë më të larta se paga e presidentit të Republikës dhe e deputetëve dhe e ministrave dhe e të gjithë tjerëve. Po si ka mundësi që sot pagat e shumë kujt ndër ju janë më të larta se sa paga e kryetarit të gjykatës lartë një, e kuptoni apo? Po ça bëhet kështu? Ndërkohë që po i marrim me radhë argumentat për të mos vazhduar këtë betejën retorike, të cilën ju sugjeroj ta lini dhe mos përfshiheni më sepse nuk i takon gjykatësve të prononcohen publikisht me terma të tilla, duke përdorur etiketime të cilat ju shkojnë partive më të vjetra dhe më të degraduara këtu në Republikën e Shqipërisë dhe jo një trupe gjyqësore e cila është mbështetur me të gjitha forcat, me të gjithë vullnetin e mirë, me të gjithë dëshirën e mirë, pa pushim nga kjo qeveri dhe nga kjo shumicë qeverisëse. Kurrë nuk e keni parë ju më parë këtë pavarësi, kurrë nuk e keni pasur ju më parë këtë pushtet të cilin patjetër jua ka dhënë kushtetuta, apo kushtetuta jua kishte dhënë në letër dhe më parë, por nuk e kishin, sepse jua diktonin të tjerët. Dhe ky është vullneti ynë. Ashtu sikundër edhe ato paga që keni sot, që i keni më të larta se sa gjykatësit në kolegët tuaj në rajon, goxha më të larta dhe që keni të barabarta me Greqinë, i keni sepse është vullneti i kësaj shumice qeverisëse. Tani t'i marrim pak me radhë. Ju thoni se projektligji për statusin e magjistratëve është hartuar nga ekspertët edhe një herë. Së pari ju thoni i hartuar nga ekspertët. e mandatuar nga Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Reformën në Drejtësi parashikonte në vitin 2016, thoni ju, se statusi financiar i pagës magjistratëve do të ishte gati 1/3 në vlerë absolute më e madhe nga çfarë u vendos nxitimthi dhe pa debat për t'u bërë ligj nga Kuvendi në nëntorin e vitit 2026. Shpejtësia e miratimit të ligjeve në Kuvend dhe shmangia e debatit mbi këtë propozim të gjithëpranuar në vitet e hartimit të paketës ligjore bëri që cedimi i parë në këtë drejtim nga standardet e drejtësisë së re të ndodhte me miratimin e ndryshuar nga varianti fillestar i ligjit. Ky ishte keqbesimi i parë. Kjo është e pavërtetë. Është tërësisht e pavërtetë. Dhe unë po ju referohem dhe juve, ndryshe nga ju. Po ju citoj dhe ju dhe publiku le të dëgjojë. Nuk, e vërteta është krejt ndryshe dhe atë paketë të vitit 2016 e kanë hartuar patjetër ekspertët kombëtar dhe ndërkombëtar, por e kanë mbështetur në mënyrën më të vendosur deputetët e Kuvendit të Shqipërisë dhe ata kanë dalë me këtë formulë. Dhe nuk ka absolutisht asnjë të vërtetë në çfarë thoni ju dhe në ndërkohë po vazhdoj me të dytën për të shpjeguar dhe të parën, sikur të mjaftonte ky cedim, thoni ju, në ligjin e nëntorit të vitit 2016, u parashikua që efektet financiare të pagave të magjistratëve do të nisnin nga data 1.1.2019. Kështu për 2 vite dhe 2 muaj, thoni ju, reforma e re vendosi magjistratët të paguhen me reformat e vjetra. Këtu është edhe shqipja pak problem, por nuk po hy tek shqipja. Ky moment ishte keqbesimi i dytë në radhë. Zotri, ne kemi vendosur në vitin 2016 një rritje pagash të jashtëzakonshme për ju, për t'ju dhënë juve edhe mbështetjen financiare si shprehje e vullnetit dhe e mesazhit të asaj reforme që ja dhe një sakrificë e të gjithë taksapaguesve që ju të paguheni më shumë se gjithë kolegët tuaj në rajon, që ju të jeni të drejtë, të jeni të pavarur, të jeni të paanshëm dhe të bëni punën tuaj për ta mbajtur pushtetin e pavarësuar të drejtësisë me dinjitet dhe në emër të popullit dhe të Republikës së Shqipërisë. Por ama, nga vendimi i 2016 deri te krijimi i mundësive për të pasur atë fond pagash, duhej një kohë, sepse në 2016-ën, kur ne kemi kaluar këtë paket, Shqipëria nuk ishte kjo. Kjo është një Shqipëri tjetër. Kjo Shqipëri i ka mundësitë sot për shumë gjëra që nuk i kishte në 2016-ën. Dhe prandaj ajo hapësirë kohore që u la për t'ju rritur pagat ju, ishte një hapësirë kohore e llogaritur me laps dhe me letër në Ministrinë e Financave, në drejtorinë e buxhetit, me të gjithë ekspertët, në mënyrë që ne t'i përgjigjeshim këtij detyrimi, por mos hapnim gropa të tjera nga ato gropa që kishim të hapura nga e kaluara dhe që po i mbushnim hap pas hapi. Si mund të jetë kjo me çelës magjik që vendosëm sot t'i bëjmë një rritje pagash eksponenciale një grupi interesi, një grupi shoqëror, dhe kjo u bëka qysh të nesërmen. Kjo bëhet me hapa dhe nuk ka qenë keqbesim, por ka qenë mirë planifikim. Ndërkohë që ju vazhdoni dhe me një gjë tjetër që unë habitem si e diskutoni akoma dhe si guxoni t'ia thoni këtë popullit shqiptar. Ju thoni së treti stafeta ju pasua keqbesimit të tretë, pasi në momentin e fundit në kuvend u ndryshua dispozita tranzitore e ligjit, duke u parashikuar se magjistratët që nuk kishin kaluar vetingun, në datën e shumë dhe mezi pritur, Shqipja, 1.1.2010 do të vijonin të merrin pagën e vjetër, atë të përcaktuar në vitin 2008. Pra, që ta dëgjoj publiku, ju keni shkuar në gjykatën kushtetuese për t'ju rritur pagën atyre që i hoqi vetingu, sepse nuk ishin të denjë për sistemin e ri të drejtësisë. Ju keni shkuar në gjykatën kushtetuese për t'i kërkuar taksa paguesve shqiptar që të paguajnë paga më të larta se të të gjithë të tjerëve, Për gjykatës e prokurorë që vetingu i hoqi sepse kishin pasuri të pajustifikuara. Ju keni vajtur në Gjykatën Kushtetuese për t'u thënë taksapaguesve shqiptarë se edhe ata të cilët ishin korruptuesit dhe gjakpirësit e sistemit të drejtësisë dhe të popullit shqiptar meritonin rritje pagash njësoj si ata që kaluan vetingun. Si mund ta fusni dhe këtë në radhën e pretendimeve që keni nga kjo qeveri e poshtër, e cila ka bërë një reformë historike dhe e cila ka bërë atë që kolegët tuaj nga viti 2012 dhe deri kur u bë kjo reformë do ta kishin ëndërruar, por nuk e kanë prekur dot. I ka dhënë pavarësinë pushtetit, që juve sot duhet të duhet të bëni çdo gjë që ta ushtroni me dinjitet. Pushtetit që juve sot duhet të bëni çdo gjë që ta ktheni në një të mirë të madhe të popullit shqiptar. Pushtetit që juve sot duhet të bëni çdo gjë për t'ju dhënë shqiptarëve pavarësisht statusit social, pavarësisht çfarëdo lloj diference që kanë në jetën e përditshme, atë që shqiptarët e kanë ëndërruar, po s'e kanë pasur kurrë dhe nuk e kanë akoma, edhe sot, dhe për këtë duhet ju të jeni të parët që të shqetësoheni, barazinë para ligjit. Tani, për të vazhduar me të katërtën dhe Këshilli i Ministrave, me keqbesim tregoi mungesë sinqeriteti dhe vullneti në këtë element të reformës. Paga e magjistratëve, prej ekspertëve të mandatuar, vendas dhe ndërkombëtarë dhe të miratuar nga shumica e kualifikuar e Kuvendit, ishte ndërtuar në mënyrë të tillë që paga referuese të lidhej pazgjidhshmërisht me një kategori të caktuar funksionari të lartë të nëpunësisë civile në kryeministri, duke pasur parasysh mbrojtjen e statusit, pavarësisë e të tjera e të tjera. Dhe thoni ju tani, mungesa e katër e sinqer, po kush jeni ju që mund të gjykoni sinqeritetin? Ë, kush jeni ju? Si mund të hyni ju të diskutoni kështu në këtë farë feje për një pushtet kushtetues dhe ndërkohë që ju e përsëris nuk jeni si ky pushtet i cili buron nga vota, buron nga beteja politike, buron nga ballafaqimi alternative, buron dhe nga gjitha ajo arena e baltës ku jemi të detyruar të zhgërryemi për ditë se aty na tërheqin, ndërkohë që ju jeni atje lart. Lart për të dhënë drejtësi dhe për të garantuar barazinë para ligjit, jo për të zbritur këtu poshtë, ku jemi ne të tjerët, që për ditë jemi në beteja të tilla dhe për t'u futur dhe ju në këtë përleshje me një gjuhë të papranueshme, të pajustifikueshme, me një gjuhë që shkel çdo etik të gjykatësit. Dhe në ndërkohë të thoni që Këshilli i Ministrave kishte suprimuar qëllimisht dhe me keqbesim, sipas jush, referencën e pagës duke suprimuar vendin. Unë po ju them juve që jeni dhe të painformuar përveç të tjerëve, sepse nuk ka patur asnjë lloj suprimimi nga Këshilli i Ministrave të ndonjë pozicioni të quajtur drejtori i përgjithshëm, se nuk ka pasur drejtor të përgjithshëm në Këshillin e Ministrave si funksion. Merrni, shikoni gjithë organigramën e Këshillit të Ministrave dhe mos flisni dokra në sytë e popullit shqiptar, sepse gjithë këto dokra që ju e keni folur këtu, ngrenë një pikëpyetje shumë të madhe për mënyrën se si ju arsyetoni. Dhe nga mënyra juaj e arsyetimit varen fate njerëzish. Nga mënyra juaj e arsyetimit varet interesi publik, varet interesi kombëtar, varen gjithfarë lloj interesash dhe varen gjithfarë lloj familjesh. Nga mënyra si ju arsyetoni dhe ju nuk mund të arsyetoni pa prova, ju nuk mund të arsyetoni pa fakte dhe ju nuk mund të arsyetoni duke i marrë dhe duke i shqelmuar faktet dhe provat apo duke i marrë të mirëqena kur ato s'ekzistojnë. Dhe ky është fiks një nga rastet kur flisni për një drejtor të përgjithshëm që nga suprimuar në organigramën e Këshillit të Ministrave, kur Këshilli i Ministrave nuk ka pasur asnjëherë drejtor të përgjithshëm. Është ndryshe struktura e Këshillit të Ministrave. Dhe të vijmë këtu tek e pesta. Ju thoni që për të ndrequr pakushtetutshmërinë, po kush jeni ju që e përcaktoni këtë gjë kështu? Ju nuk jeni parti politike. Partitë politike, njerëzit e tjerë, të gjithë, përfshirë dhe mua, mund të flasin duke dhënë opinione të tilla në publik. Ju jeni gjykatës. Ju jeni gjykatës. Ju nuk jeni interlokutor të publikut në arenën e pluralizmit politik. Si mund ju të flisni me këtë gjuhë? Si mund ju të hidhni balt mbi qeverinë e kësaj republike me këtë lloj retorike? Dhe për më tepër pastaj flisni për zbritje fiktive në kategori më poshtë pagës referuese të bëra nga ana e Këshillit Ministrave. Ndërkohë që e vërteta është se dhe flisni dhe për ulje pagash. Pra juve ju është përkeqësuar pozicioni financiar sipas jush. Po si ka mundësi ta thoni këtë? Po nxirrni një dokument të vetëm, një dokument të vetëm të përkeqësimit të pozicionit tuaj financiar. Po keni pagat njësoj si gjykatësit në Greqi sot dhe doni t'i rrisni prap me nga 2000 e me nga 3000 euro në muaj. Do me thënë, ta din shqiptarët, jo t'i keni 2000 dhe 3000, se ndërkohë i keni më shumë se 2000 dhe 3000 në muaj. Po doni t'i rrisni me plus 2000 e me plus 3000. Edhe thoni që ne ja u pas kemi përkeqësuar pozicionin financiar juve. Këto janë në fakt, për fat keq, dokra. Nxirrni një dokument të përkeqësimit pozicionit financiar dhe jo nxirrni në publik, se nuk jeni parti politike për të bërë deklarata publike. Deklarata publike t'i bëni kur keni realisht momentet kur ju cënohet pozicioni nga ndonjë forcë apo nga një faktor. Askush këtu, për sa më takon mua, nuk ju cënon juve pozicionin, përkundrazi. Kjo qeveri është garantja e pavarësisë suaj. Dhe ju e dini shumë mirë se këtu keni jetuar, këtu keni qenë dhe ju e shikoni vetë ndryshimin e madh që ka ndodhur dhe në jetën tuaj familjare dhe për këtë respekt për të gjitha familjet tuaja dhe edhe në jetën tuaj profesionale, sepse juve jeni totalisht të pavarur. A jeni të paanshëm? Këtë duhet ta shikoni tek vetja dhe ta kërkoni çdo ditë kur hyni në sallën e gjyqit. Jo të dilni në publik edhe të bëni fletrufera. Dhe për më tepër pastaj, neni 138 i Kushtetutës, të cilit i referoheni ju, dhe lexoni ju si garanci që juve mund t'ja rrisni pagën vetes progresivisht. Nuk ka absolutisht as këtë frymë, as këtë gërmë. Neni 138 i Kushtetutës parandalon vetëm një gjë: uljen e pagës, prekjen e asaj që është një drejtë e fituar. Dhe këtë as e kemi bërë dhe as kemi për ta bërë kurrë. Dhe e fundit, ju thoni që kundërvënia e kësaj qëndrese, ç'do me thënë kundërvënia e kësaj qëndrese në shqip njëherë? Se shqipja është gjuhë shumë e pasur, shumë e bukur, por është halli madh kur e përdor keq. Kundërvënia e kësaj qëndrese dhe emancipimi të pushtetit gjyqësor dhe shoqërisë civile të gjyqtarëve. Këshilli i Ministrave vendosi sërish të ndërhyjë në statusin financiar, duke ulur cilësisht dhe materialisht atë, por duke fshehur këtë ulje në keqbesim me një formulë që siguron vetëm vlerën absolute. Mor zotri, nuk mundet ju të keni në pafundësi epërsi mbi të gjithë shoqërinë shqiptare dhe mbi të gjithë piramidën e shtetit shqiptar, sepse nuk e ka asnjë vend i botës. A e kuptoni kaq gjë apo jo? Nuk mund ta keni ju këtë epërsi. Nuk i është dhënë kjo epërsi gjykatës speciale dhe prokurorisë speciale për arsye të funksionit që ushtrojnë. Dhe ajo është një strukturë e përkohshme e cila ushtron një mision që në këtë kohë është përcaktuar si mision strategjik për transformimin e shtetit shqiptar. Dhe ata njerëz gjenden dhe në situata sakrifice, në situata presioni, në situata edhe rreziku. për jetën e vet në një moment të caktuar, për shkak se përballet me grupe kriminale etj etj. Po ju çfarë doni ju? Si e keni hallin ju tjerë? Se s'e kuptoj. Dhe e vërteta është që Këshilli i Ministrave dhe Kuvendi kanë ushtruar vetëm diskrecionin e tyre në përcaktimin e formulës pagës. Dhe këtë jua ka njohur Gjykata Kushtetuese, mor zotëri. Gjykata Kushtetuese e ka shkruar, fatmirësisht këtë e ka shkruar, ndërkohë që s'duhet ta merrte fare, e kam thënë dhe më parë, në konsideratë asnjë kërkesë tuaj, se nuk rriten pagat me gjykatë. Pse jeni ju ndryshe nga tjerët? Pse nuk shkojnë dot mësuesit të rrisin pagat? Pse nuk shkojnë dot mjekët, infermierët të rrisin pagat? Pse nuk shkojnë dot shoferët, pastrueset të rrisin pagat në gjykatë? I kanë të tepërta apo i kanë aq shumë sa që nuk kanë nevojë më t'ju rriten. Të gjithë kanë nevojë t'ju rriten pagat, të gjithë duan t'i rrisin pagat, po ju keni edhe gurin dhe arrën dhe thoni jo, ne i rrisim vetë. Nuk ndodh kjo. Nuk ndodh kjo në asnjë vend të planetit. Nuk ka bërë vaki kjo që vendosë gjykata kushtetuese në pozitën që të bëjë llogaritarin e, e, e pagave. Dhe për më tepër, ajo që kërkoni ju të impononi është që të ndërhyni në politikën e pagave të Republikës së Shqipërisë. Po këtu është bërë, është bërë ça nuk është bërë në emër të pavarësisë dhe në emër të të kokëfortësisë. Këtu është ndërhyrë dhe në politikën e taksave në Republikën e Shqipërisë. Që janë ekskluzivitete të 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 pushtetit ekzekutiv dhe të parlamentit. Dhe tani që ta kuptojnë shqiptarët se pse ku e kam unë gjithë këtë hall, përveç se atij 37 milionëshit që doni ju ta merrni menjëherë. Edhe që tregoni dhe që juve bëni konfiskime, juve bëni bëni jepni vendime ku dalin lek. Po ç'është kjo logjike? Po si mund të bëhet kjo logjikë? Simbas saj, domethënë, të gjithë sektorët ku vijnë të ardhura për buxhetin e shtetit, duhet të rrisin pagat e veta. Po sektorët ku nuk ka të ardhura për buxhetin e shtetit, po ku është e ardhmja e Shqipërisë? Edukimi, ku është jeta e shqiptarëve, shëndetësia, që paguhen nga taksat, po ata ç'do bëjnë, meqë, meqë nuk nxjerrin lek, po duan lek. Si do bëjnë ata? Ça logjike? Po pensionistët si do t'i rrisin pensionet e veta? Meqë ata nuk na jepkan të ardhura, siç na jepkeni ju. Po ku e keni parë këtë, këtë logjikë? Po ç'është kjo logjikë? Dhe për më tepër, që ta kuptojnë shqiptarët, ju kërkoni që sa herë, se ju jeni këtu, të tjerët janë këtu, dhe ju thoni sa herë të rritet paga këtyre këtu, duhet na rritet edhe neve këtu. Sa herë të rritet paga këtyre, duhet na rritet edhe neve këtu. Domethënë, ju doni që kjo të jetë republika e parë demokratike në planet, ku gjykatësit paguhen si një kastë më vete atje në qiell. Të tjerët rrinë këtu në tokë. Ja, fjalë e vërtetë, ra dhe këmbana. Unë mendoj që kjo polemikë është një polemikë e nxitur tani më nga ju që po ju duhet ta ndalni si polemikë, ndërsa të drejtën time, jo si personalisht Edi Rama, po si kryeministri i Shqipërisë, për të mbrojtur interesin publik dhe për të ndarë me publikun të gjithë pikëpamjet e mia, kur qeveria është në gjykatën kushtetuese, nuk ma hiqni dot as ju dhe askush. Dhe në emër të pavarësisë, të paprekshmërisë, të paanësisë, juve nuk mund dot të kërkoni heshtjen time. Pastaj me mediat merruni vetë se ata janë në punën e tyre dhe bëjnë punën e tyre, me cilën ju e dini shumë mirë, unë shpeshherë s'jam dakord, por është puna e tyre. Okej? Dhe uh, që juve të arrini të thoni në mbyllje, iniciativa civile dhe kushtetuese të shoqatave gjyqtarëve nuk kanë si qëllim rritjen e pagës. Po ça qëllimi kanë? Ça qëllimi kanë këto? Ça halli keni ju tjetër? Uh, një term i zgjedhur qëllimisht, i gënjeshtër dhe spekulant, vetëm e vetëm për t'i kundërvënë procesit gjyqësor kushtetues populizmin. Mësoni kuptimin e fjalëve, mor zotri. Mësoni kuptimin e fjalëve për t'i kundërvënë populizmin. Si armë e pafuqisë juridike dhe e fuqisë përbaltjes. Asnjë përbaltje. Ju jeni ata që përbaltni duke bërë deklarata të tilla publike si shoqatë. Dhe duke qenë se nuk kam dashur pikërisht të merrem me asnjë aspekt personal, jo e jo, prandaj s'kam përmendur as emra, ndërkohë që juve më drejtoheni mua personalisht, po s'ka problem, nuk e marr si personale. Juve jeni njëherë si fillim të paligjshëm si shoqata. E kupton? Ça jeni ju? Jeni të paligjshëm. Dhe gjykata kushtetuese nuk duhet ju kishte pranuar ju si palë, sepse juve nuk respektoni dispozitat e ligjit ju vetë për organizatat jo fitimprurëse, se shoqatat janë fitimprurëse, jo fitimprurëse, ndërkohë që ju shoqatat tuaja dhe kjo shoqata për me cilën po flas është ngritur vetëm për të fituar lek deri tani. Nuk kam parë unë të bëni ndonjë gjë tjetër ju. Deri tani. Po vetëm për të fituar para. Shkon në gjykatë kushtetuese për të fituar para, për të rritur të ardhurat tuaja. Dhe shoqata e Unionit, kjo që ka bërë gjithë të paçavure, është e pezulluar nga qendra kombëtare e biznesit, aty ku regjistrohen, se nuk keni paguar detyrimet tatimore dhe nuk keni paguar kontributet shoqërore. Ju si shoqatë, që dyshoj që keni një antarësi të gjerë, por gjithsesi, ndërsa shoqata tjetër s'ishte fare regjistruar në qendrën kombëtare, as tek tatimet, sipas detyrimit, i ka ligji këto detyrime. I ka ligji. Dhe praktikisht duhet të ishte e çregjistruar sepse kështu thot ligji. Dhe gjykata kushtetuese nuk i mori në konsideratë këto fakte, që juve jeni subjekte si shoqata që nuk duhet të merrni fare në referencë sepse juve nuk jeni në përputhje me ligjin. E kuptoni se ku jemi ne? Dhe unë nuk mendoj që ju keni problem të regjistroheni, nuk keni që keni problem të keni NIPT, që keni problem të paguani tatimet, që keni problem të paguani, unë nuk mendoj këto. Unë mendoj që ju jeni arrogant. Keni një arrogancë të një pushteti që juve e trajtoni si pushtet të pakufizuar, si pushtet të pakontrolluar, si pushtet të pakontrollueshëm. Dhe për këtë arsye ndodhin dhe gjëra të tjera këtu në këtë vend, por nuk jam këtu për këto sot. Këto ishin ato që kisha unë për sot dhe edhe një herë. Unë jam palë dhe flas në emër të një pale. Ju nuk jeni palë dhe nuk mund të flisni si palë. Dhe për më tepër nuk mund të trajtoni të tjerët si palë që i vini në shënjestër, sepse juve keni dhe gurin dhe arrën, po jo për të rritur pagat tuaja. Këto kisha unë për sot.